Këto zgjedhje të 24 maji të vitit 1992 ishin të para që po bëheshin në mënyrë demokratike. Në zgjedhjet presidenciale, kandidati i vetëm ishte Ibrahim Rugova, andaj edhe i pati marë votat për të bërë presidenti i parë i Kosovës. E që nga jo kohë, 24 maji u shënua si dita e presidentit. Mes tyre, me aktivitete simbolike, datën e kujtuan edhe Fatmir Sediu e Atifete Jahjaga. Vetëm është shënuar simbolikisht, nga një herë thjeshtë më kanë kujtuar edhe miqtë e mi që kanë ardhur apo nxënës apo ansamble kulturore. Sipas Sediut, kjo ditë do të ishte mirë të shënohej zyrtarisht, por vetëm në mënyrë simbolike. Do të ishte mirë që të mbahet si shenjë. Një shenjë rëndësishëm, pa një ngarkesë protokolare dhe në forma çfarë kanë festat shtetënore, qoftë me pushimin e këto, unë zbesoj se duhet këtë. Sediu refuzoi ta komentoi mosvazhdimin e traditës nga presidenti i tashëm Hashim Thaçi, i cili të premten nuk pati asnjë aktivitet që lidhet me 27 vjetorin e zgjedhjeve historike. Klan Kosova ka kontaktuar presidencën, por ata nuk dhan përgjigje. E për këtë nuk foli as vet presidenti Thaçi, i cili gjatë ditës ishte i pranishëm në përkujtimin e Abdullah Tahirit, të cilin e dekuroi me urdhrin heroi i kombit.